Në mes të stuhisë që ka ngritur denoncimi i vrasjes me pagesë dy deputetëve me porositë kryetarit kuvendit Ilir Meta, si dhe në kulmin e etheve që kanë pushtuar bosët dhe ushtarët e krimit organizuar për shkak të avancimit të nismës tonë historike dhe jetike për dekriminalizimin, ja ku shpërthen skandali radhës. Fshehja kriminale e kërkesës Interpolit për deputetin Froku i akuzuar nga drejtësia belge për vrasje. Dy herë radhazi, me 8 janar dhe me 23 janar të këtij viti, është injoruar kjo kërkesë e një vendi mik të Bashkimit Evropian. Arsyeja nuk mund të ishte harresa. Nuk ka harresë, nuk ka gabim në këtë nivel komunikimi dhe bashkëpunimi mes policive dhe qeverive për çështje kaq të ndjeshme. Arsyeja nuk mund të ishte as burokratike. Shqipërisë, Ministrisë Brendshme për herë të parë i vjen një kërkesë e tillë e jashtëzakonshme që normalisht duhet të ngrinte në këmbë qeverinë. Arsyeja është përplasja e interesave kriminale në pallatet e pushtetit, fshehja e krimit me krim, siç është tipike për ligjet e mafias. Arsyeja ishte kapja dëshmitarit kyç dhe kthimi i tij në një komardare për Ilir Metën, në akuzën më të rëndë të 25 viteve të fundit për porositjen e vrasjes së dy deputetëve. Por kësaj radhe kanë shkuar shumë larg. Kanë lënë gjurmë ngado të lidhjes me krimin. Kanë hapur një grop të madhe duke fshehur kërkesën e autoriteteve belge. I kanë vënë një tjetër njoll të pamerituar vendit, kanë minuar në themele policinë, kanë goditur drejtësinë, ligjin, shtetin, institucionet dhe çdo standard demokratik të vendit. Sa do të përpiqen Edi Rama dhe sajmeni i tij Sajmir Tahiri për të lartë duart edhe me këtë skandal, duke sakrifikuar drejtorin e tyre të policisë, ata jo vetëm nuk i lajnë dot, por i zhyen akoma më shumë se që kanë, sepse skandali qelbet erë të keqe dhe është i tyre. Por një ditë si kjo, ishte caktuar numërues i parë Artan Didin kryet policisë, për të shërbyer porositë kriminale e për t'i marrë me vete mëkatet atëherë kur zullumi të bëhej mal dhe siç ndodhi, atëherë kur zullumi nuk mbahej dot më i fshehtë. Nuk mund të mulohej më krimi me krim, derisa u detyruan të ndërhynin kancelaritë e Europës. Dhe vetëm atëherë Rama lejoi procedurën, anulloi urdhrin e fshehjes krimit. Ikja e Didit është rënje një tullë në grehinën e madhe kriminale që është ngjizur në mëkat, në trafiqe nga më të ndyrat. Problemi i policisë mbetet po ai, se problemi i policisë është modeli zgjedhur. Kapja saj nga krimi në kupol, shërbimi i kupolës saj ndaj krimit, ndarja e hises me krimin. S'mund të ketë policia model të ndryshëm nga ai që i ka caktuar qeveria. S'mund të ketë policia model të ndryshëm nga qeveria.